shka heki unë me këta hekra. O Zot, farë mashkulli romantik, që më shej paska ble grus të vetë. Që ma e gjytërimi jem sen, as nuk um thirr, as kur nuk um blin. Lije që s'um thirr, më vetë, a i ki çu fëmin n'shkollë, a i ki kry punt, po dhe kur një dhuratë s'ma bo një befasi. Edhe si të vje pi, pi punës, si tuli të. Magi, 13, 15, Liberi, Luga, Kanalli. O Zot, që mag, sa ma por heqë pitina. Dhe atë ditë mami ka konë mos mi shlu 10 pi aurit milion se që njoftova me ta. U shitova me ta. Që më shka i paska ble, o Zot, që po e lumtur, që sa mirë i folka. A edhe kur të vje, s'de me fol. Gjam ata, bam ata, bam ata. O Zot, magi mami mos jetë me ta. Pa lëku është, ajo mu më rren, që do të në qëtot, kështë po shkojmë punë, e kur vje pi punës kështë po lëvë, a sen ty bën bof, sen dy lidhje, si ko as me bagar, as me punë, kur vje këtë, kështë jam lëvë, magi, jam lëvë sa të punu. A në fakt, ajo të më tradhtu me tjera, të shku në Snap me tjera, të thonë, hajde ku po dalëm. Oj, Magbule, pse u shitove me to? Pa martu të më njëri me Haqifin. Po veçone e martu me to. Se kërkosh nuk e kish marrë hiç. Më të ish nda pitina. Ka më reke më dëkë super mashkull me shku me tjera. Qu Magbule, heqë piti. Ah. Hasan, 17. Shej dubo, 17 qenë. Gjitire. Që ashtu, ngë mirë. Ku e gjeti që ta është mu prishti. A me që të donë, Hasan? Ma shpejt mër? A, gjithë të kam ta thi kryt. Bere Magbule, Haqifit masaj, kur s'ti në telefon, pa e thirrën e. Ku e lash më në telefon? A kush është që ta është? Magbulja, e së mërë bojë. Në gojlët e mija, ti të më thirrë, pytje pa lidhje më bën. Nale, bir, nale. Nale, se në e pecë të lëra, se di që i me tjera. E s'mon, është garant ka shku n'gjakuzi me dy femna. E rreti Magbule të bani punë të këqërja fëmijën atina. O, ai se meriton as fëmijët m'ja këqyrë. E se doni. Oh. He, Magbule? Alo, Haqif. Ku je? Jam të punu. Të punu, a? A më don? O, i të mi që kërë një rrata dhe jam të ninu. Doj, i! Që më hali. O, e di që së më don, po zi shka mirë me ty se. Pale ka shku kjo me tjera të fole, mu më thët jam të punu. O, so kjo i punës, ja. Ata të punës janë tjerë. Kjo kishe po shkaj po punoj. Po dy lidhje me punë si kom. O, veç me së marrë shkorë në shpi. Këfarë, o Zot ami golet e grave. Ama që që kish, Hasan? Hiç s'ja do punë, hiç. Pse kush është Haqifi më që m'ja bone si fyrin, e m'ja la teshat, pse shakaj më shumë sone. A jam unë e gruja ti, a shërbëtorja? E i, në t'i banë mëre vetë. Edhe me ty jam, këtë fjalë të mirit i thonë, të s'ndroj kurrë. Haqifit më që m'ja bë bukën. Hej, pse s'qët vetë? Kam ka, dur ka, këtë i ka. Syt i ka, çka do në të banë. Ej, s'po ma nin bile. Dhe i ku në shërbëtorët e tyve. Ai dur ka, po i ka smi pas dy të majta. Sen s'është gjendje një gotuj me pi për veti. Si djevel ba Luga, Bageri, Kanalli, Liberi, Çelësi, 13, 15, sen hajrë pitisko. Ai është si më ka njeri madh. Sen besko sen, heq, bash sen. Budall që jam martu me ta, se s'di. Një herë u martova, një herë u pusova. Tash të thire për në telefon. Këshyra pet, këshyra, këshyra. Du me mit vejan. He, Magi? A më don? O, du, mër, du, qysh nuk du, du, po jam të punu. A më do mu, a bagerin? O, qysh mër, po bageri më sjell pare, ti veç më harxhon pare, qysh? Që që, bagerin. Normal që bagerin e du ma shumë. O, hup! Ku, ku për mu? Jo e qyqe, ai bageri o hekër, ato e blina pet, po grusën gjonë. Ma mirë të ngrejt diçka në televizor, se këta janë njerëz të meçëm, e na katunarë, lypa dhia, t'jopi, magari, kali, na zine të tërsen. Me që të sane, e këta mësojnë e sen. Mësojnë e sen të ri. Gosh. Qëra apet kjo? O, zot amaturimin, o, Allah shtë amaturimin. He, ma këvëgulle? Unë e kam fajti që të duraj. O, ku ku për mu shen të ik me ty? Qysh bërë romantiko na? Ku je? O, jam nër bager të punu këtë ule jam, ik! Mos më thirr! Ku je? Të punu më jam, ku, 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 ku kam e shku une? O, sot vinë shpi, o, kryt kom të nuk. O, zot amadorimin, o, zot amadorimin e ta. E du fort bagirin, ma shumë se grun në shpi. Se kur të më shkon erva, veç e nali gazin ose e shymi krejt. A gruës, llapa llapa s'm pja nali gyjen me kup. Po ka njëherë edhe ky po di mu prish. Në telashet mija bash nxirri ma të madh kur të më thirr Magi, zemër, a më kishe dash mu kon bager? Oh, më vjen veç e keq, me t'jam shumë askri. Kap, kap, po me guxu, apo ti. Këto janë veç llafe. E nreqa, a që e mjeshtër. Bravo. O, o, ja, o, kejt Magi ka fuet. Krejta, e di mu më shku në erva, që edhe këto ndërhy. O, kryt. Hasan, mblidhi alitet se hica, s'punoj mo. Knej gruja të llomotit. Knej bageri. Knej zhigi, Ramazani. Kejt u kanë mbledh. Magi. E Magi shpirt. Ku je? Sha? Ti që 10 minuta ke pas më konë shpi, ora 5 e 10. 10 minuta e manua. Po dhe, e ku kum shku? Mas tjera. Po, s'ki faj. Makbule! Dhe i sa i lajta durt, i lajta syt, se kesh nër bager, mu ka prish bageri. Shka, s'nin ti për bagera. Makbule! Që ta shem të të kalzen aty. Haj! Për e në shpi, du më të pas. Manoli. Ah, që, oh, shka ti pini surra met, u martu. Rresin le burr, rahat, dalshe ku kur du, ku kitisht, me kan kitisht. Tash llapa, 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 durej ke këtë sene. Me dhe me rrej s'po guxoj. Po ba ju në onën e kasus të rrej, unë s'po guxoj as me prek. E, mëra qef. Qështo ti pini syra me, të martuve. Se njëherë e kone urt, para se mu martu, ku këtë zori si unike, e që, që, që ka të thejsha, ore mu ngajke. Si t'ja martu? Ta hapi lloqin, lapa, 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 po do të kanë mi mshil vesht. Kishe s'peni. Hiç se nal gujnë, hiç, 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 hiç. Tash ka me ik pesoj, jam vanu 10 minuta, që tash, tash ka me ik. Po si të kjeri ma shpejt më rrimë këhu.